Shikundruan, mirë dita, mirë se erdhët në intervistën ditore këtu në studio të Telegrafi.com. Unë jam Muhammed Hajrullo, me mua është profesor Blerim Regja, njeriu që është shkarkuar nga pozita të cilën e ka udhëheqë si kryetari i bordit të Agjencisë së Akreditimit të Kosovës dhe pjesa e bordit që është shkarkuar nga një vendim i Ministrisë së Arsimit. Zotë Regja, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Atëherë, ne kemi bashkëbiseduar gjatë këtyre viteve shumë në pozitën edhe sa i përket rolit të Agjencisë së Akreditimit të Kosovës, proceset të akreditimit dhe riakreditimit, por një vendim që ndodhi shumë shpejt, vendim edhe nga ministria, por e po kthejmë edhe të statusi juaj në Facebook, ku i keni shkruar një letër publike kryeministrit Ramush Haradinaj. Hajde vesh ta nisëm fillim. Që shë morët vesh, që shkarkut? Dje, unë edhe gjitha në tarë të këshillit të shtetëror cilësis, nga mediat, nga mediat elektronike, jemi njoftuar se Kryeministri i Kosovës ka bërë një kërkesë Ministrit të Arsimit për shkarkimin e të gjitha në tarëve të këshillit të shtetëror cilësis, apo që në zhargonin popullor quhet edhe bordi, përfshi këtu edhe antarët ndërkombëtar, pra të tërë tet antarët aktual të Këshillit Shtetëror të Cilësisë, me arsyetimin për parregullësitë të shumta, për arsyen se janë bërë objekti diskutimit publik dhe të mbrojë njerëz me kompetencë, me profesionalizëm dhe me etikë në arsimin e lartë. Hajde vetëm ndonim te pjesa e parë, domethënë u njoftut zyrtarisht çtos dëgjosh për publikun, sekretari i bordit u njoftut prej mediave, u njoftut jo në mënyrë zyrtare, nuk kishit njohuri se të them të drejtën, në atë moment ne ishim duke përgatitur të bëjmë një vizitë agjencioni i Austrisë për zhvillim, me të cilin kemi një bashkëpunim shumë të mirë tani sa vite, besoj opinioni din që Austria si shtet mikpritës, si shtet mbështetës i Kosovës, që nga pas lufta e këndej mbështet arsimin e lartë, dhe ne kishim një takim në ora 3 me përfaqësuesit e zyrës për zhvillim të Austrisë dhe atë paranisjes kuptuam për këtë lajmin ton dhe nga mediat kuptuam këtë. Dhe kjo nuk ishte diçka njoftime, takime paraprake, nuk ju kishte thirr kërkosh në diskutim si bord? As pak dhe as njëherë. Unë kam takuar të premten e kaluar në një takim njoftuos ministrin e arsimit, por kam takimi... Premten kaluar me zotrin e shqyqire bëtyqe, po, ministrin. Po, me ministrin e ri, takimi ka qenë, themi, 10-15 minuta më së shumë në zyret e ministris, ma shumë karakterit njoftuos, ku kam takuar për herë të parë ministrin, kam njoftu për punën e agjensis, dhe me kaq kam mbaruar takimi jo. Domethënë nuk pat kur gjë ndonjë sinjal nga ministri bytyqi se nuk janë të kënaqur me punën, se do të shkarkohen, sepse janë duke bërë ndryshime, duke ndryuar bordet. Asesi, unë aq më shumë habitem për një vendim kaq të ngutshëm të kryeministrit, kur besoj edhe unë të tjerët nuk e kemi të qartë vizionin e tij për arsimin e lartë. Aq më shumë, të them shumë sinqerisht, unë kam pritur që ministri, kryeministri të mbështesin veprimet e fundit të agjencisë, veprime për të cilat ne kemi diskutuar siç ka thënë disa herë dhe kemi marrë lavdata nga Komisioni Evropian si të vetmit aktër në arsimin e lartë për progresin që kemi shënuar. Dhe krejt kjo vjen i befasishëm vendimi i tillë, mbi të gjitha është i befasishëm në kuptimin e formës së vendimarrjes. Hajde ti para se më kthyte vendimi edhe të arsyetimi për me qartësu për publikun edhe për me adresu për me pa, domethënë saksisht se çka thuhet në arsyetim, kthehemi te letra juaj publike, ju u ndjet fyer si profesionist si dikush me këtë vendim me nismën që shërdhe që ju prezantu? Jo vetëm unë, po të gjithë anëtarët e Këshillit Shtetëror Cilësisë jemi ndier jashtëzakonisht të ofenduar me formën se ofenduar nga kush? Ofenduar nga kryeministri në formën se si ai pretendon të ndroj këshillin shtetëror cilësisë, që është një organ i që duhet të jetë një organ i pavarur në vendimarrje, dhe të na quaj jo kompetent, të na quaj që nuk kemi etik, nuk kemi profesionalizëm. Ku pa hjekur thuhet në vendim, jo thuhet jo. në kërkesën e kryeministrit drejtuar ministrit. Sa vetë ta çarçojmë, fal që po ju ndërprej kështu, po do, për me çarçu për publikun se u krijuan pa çartësi, nuk, domethën kërkesa ka ardhur nga kryeministri. Kryeministri dje i ka shkruar një letër ministrit të arsimit, një kërkesë që të shkarkoj të gjithë anëtarët e bordit Këshillit Shtetëror Cilësisë, duke ju referuar parregullësive, Jo profesional, që nuk kanë etikë dhe jetë duhet të kenë njohës të mirë të arsimit të lartë. Dhe në basë kësaj ka ardhur vendimi i ministrit. Dhe në basë kësaj, ne bëm një deklaratë për opinionin si agjenci, pastaj ministri u kujdes që të marrin vendimet po ashtu mbrëmë,
dhe tani ne kemi vendime të nënshkruara nga ministri për shkarkimin e tërë bordit të Këshillit të Shtetërorë të Cilësisë. Kur po përmendim vendimin e ministrisë, kështu a kërkon nga regjia të shohim vendimin dhe arsyetimin e agjencisë për e ministrit, në fakt ministrit të arsimit. Ja, kjo është vendimi, të cilin po flasim, ne mund të vazhdojmë diskutimin, po thot vendim për shkarkimin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë së Agjencisë Kosovare të Akreditimit. Ndalim te vendimi hyn në fuqi me nënshkrimin e tij të arsyetimit. Derisa ne po e shohim arsyetimin, thot në bazë të dispozitave të cekora më lartë dhe me qëllim të funksionalizimit dhe rritjes së cilësisë dhe efikasitetit punës së Këshillit Shtetëror të Cilësisë të Agjencisë Kosovare të Akreditimit u vendos si dispozitiv të këtij vendimi. A e keni kuptu sakt arsyetimin, a ka arsyetime tjera, do më thonë, për këtë vendim? Tani, sepse pak kjo arsyetimi, unës më falë, po nuk e kuptoj fare. Unë mund t'jem tani edhe palë subjektive përfshim në këtë rast, po pa dyshim që një shkresë e tillë, një shkresë e tillë lën shumë për të dëshiruar edhe nga aspekti përmbajtësor, edhe nga aspekti juridik, është kryesore, kjo është një vendim për shkarkimin antarëve të Këshillit Shtetëror. Unë jam dhirë ofenduar me formën si kryeministri ka adresuar një proces të tillë, si kryeministri më quan mua dhe antarë tjerë të respektuar në komunitetin ton shkencor si njerëz jo profesionist, njerëz që nuk njohin marrësimin e lartë, mbi të gjitha i quan edhe dy antarë ndërkombëtar që kemi në bord, profesor James Herb Amato nga James Madison University, ndoshta vetëm ju përkujtu, universiteti prej nga vjen profesori Herb ka mbi 600 milion dollar çarkullim vjetor, buxhet, a keni parasysh, dhe është përgjegjës për akreditimet e institucioneve dhe antar i shumë asociacioneve për akreditim në Amerikë. Pastaj antari i dytë Dr. Christian Tau, që është nga drejtoria e shoqatës së konferencës së rektorëve gjerman, dhe t'i quani këta dy persona gati para pensionimit se nuk kanë përvojë në arsimin e lartë, nuk janë njohës të arsimit të lartë, unë mendoj që nuk është vetëm ofendim për personalitetin e tyre dhe për personalitetin tim dhe antarëve tjerë Këshillit Shtetëror Cilësisë, por është ofendim edhe për institucionet e Kosovës në formën se si mirët një vendim i tillë. Atë të kthehemi, domethënë, falem për kërkesën që ka shkuar nga zyra e kryeministrit, nga kryeministri Haradinaj te ministri dhe më pas vendimi për shkarkim të bordit. Por të kthehemi pak të flasim pse po mendon, pse ndodhe kjo? Ndodhi sepse jemi në proces, tash fillon viti i ri akademik 2017-2018, ishte procesi i akreditimit dhe riakreditimit programeve, edhe në letrën e juaj, edhe në letrën e Zotit Rakaj, cili ishte pak maj drejt për drejt në disa tema specifike. Ka të bëj kjo me punën, ka të bëj kjo me stopimin, ka të bëj kjo me procesin e akreditimit, apo du të me pos një arsëtim, po besoj që edhe jo mundin e, më në thonë diçka pak ma shumë që sa. Më lëni të adresoj tani këtë dy çështje, po spari me çështën që ju e filluat emisionin që thatë ne kemi biseduar. Pikrisht kjo ne kemi biseduar është si munges, është si parregullsi cilën kryeministri ka evidentuar në shkresën e tij kur thotë se jemi bërë objekt i diskutimit. Në letrën time, diskutimi çfarë aspekte, vetëm. Po në letrën time publike un kam shkruar kryeministrit se un mendoj që arsimi i lartë është objekt i diskutimit, është çështje publike, nuk është çështje as e Blerimit, as e Muhamedit, është çështje jo vetëm e studentëve dhe prindërve, jo vetëm e studentëve dhe profesorëve, por është çështje krejt shoqërisë dhe mbi të gjitha është çështje publike dhe ne duhet të vazhdojmë të flasim për arsimin e lartë. Dhe këtu mendoj jo vetëm që nuk kemi shkelur ligjin apo rregullat e parimeve të bazë të Agjencisë për Sigurimin e Cilësisë të Bashkimit Evropian, por këtu ndoshta vetëm mund të akuzohemi pse nuk kemi bërë edhe më shumë diskutim publik, pse nuk ngrisim edhe më shumë çështje në këtë drejtim. Dhe sinqerisht ky është një absurditet i llojit vet. Thellë duhet të besoj që kryeministri është vënë lajthitje, është vënë lajthitje. Po unë nuk di se ta arsyetoj një vendim të pa konsultuar mirë, të ngutshëm jashtëzakonisht. Shiqoni, është vënë lajthitje ose nga këshilltarët e vet, ose nga grupet e interesit që rrethojnë. Tani që këto grupet interesit thirën në parregullsi dhe këto parregullsi në formë ironike, unë i kam numruar në letrën time publike drejtuar kryeministit me 10, po besoni që aty ka më shumë të tilla parregullsi pi quaj në thojza, sepse këto janë të arritura. Vetëm që ta përmendim për publikun se jo ndoshta aty gjithë kanë lexuar. Për shkak pika 2 e letrës së publikut thotë janë pezulluar mbi 140 programe të studimeve në mungesë stafit të akademik, janë mbyllur 8 institucione private të arsimit lart për shkak të mos plotësimit të kriterëve minimale të përcaktuara sipas kornizës ligjore në fuqi. Në mbledhjen e fundit bordit të mbajtur me 22 shtator 2017 u vendosën të bëjmë edhe të rrjeqin akreditimit të disa programeve që tentuan të mashtrojnë agjencinë me profesorë që nuk janë në Kosovë. Janë këto fakte të cilat ju i keni adresuar dhe
Mohamed, jo vetëm që kemi adresuar, po këtë e kemi diskutuar së bashku më jo dhe në takimet tona të përbashkëta dhe mbi të gjitha këto, me njëherë pas mbledhjes e kemi bërë publike, ne kemi rritur transparencën e vendimarrje, vendimet tona nuk kanë qenë të befasishme për asnjë akter, as për bartësit arsimit lartë, as për studentët, as për profesorët, sepse i kemi bërë pa publike, politikat, formën e vendimarrjes, dhe të gjithë kanë qenë në dieni. Nëse nuk i plotësojnë kushtet, do t'i pret ky vendim, sepse kjo është korniza ligjore në fuqi. Ason dhe asantarët e tjerë nuk kanë mandatin që të veprojnë jashtë kornizës ligjore që është në fuqi në Kosovë. Ne mund të akuzohemi vetëm ndoshta për një ngadalësim, dhe ndoshta se nuk kemi qenë të rreft sa duhet dhe sa ka nevojë Kosova, por se këto janë parregullsi, themi tani në thojza, unë i kam listuar të gjitha, është për të ardhur keq që këto rezultate, këto arritje nuk njihen. Është për të arke që një kryeministër në shumë shpejtësi merr një vendim të tillë, po edhe një është politike kë vendim, është e përmend aspektin profesional, diskutuam për nguti, thatë në lajtësitje, a ka diçka më shumë se sa? Po shiçani, kjo që mund të diskutojmë me këty, me këty, ndoshta ta kthejmë ndoshta pak, hajt bëjmë pak një digresion, themi ta kthejmë tema financiar. Tashmë aspektin financiar. Po, ajtë themi i kësisoj, unë mendoj që nështë atë dikujna ka mujtë i prishet pak biznesi. Është për të arkeqë se disa institucione parimin kryesore kanë biznesin. Kemi edhe institucione shumë respektivi, të respektushme, ka të reguar për këto edhe rangimi i fundit, mirë po për me pas parasysh dimenzionin për cilin flasim. Nëse veç marë një sipozim për të bërë matematikat më të leta. Një program studimi ka 1.000 student dhe këta pagua 1.000 euro, aty qarkulloj 1 milion euro dhe kështu bëni milioner. Prandaj, unë nuk përdu të besaj që gjithë konjë registru 1.000 student dhe gjithë kam pagu 1.000 euro, po keni parasysh sa programet janë për të cilat ne kemi konstatuar se nuk i plotësojnë kushtet në bazë të rekomandimeve të ekspertëve, në bazë kornizës ligjore dhe thjesht unë mendoj se Kosova ka nevoj endë të përmisoj cilësin, por nëse kryeministri dhe ministri tashëm mendojnë se kështë mjaftë, është po mësoni që ndonë një diçka e mirë që ka fillu në rrugë, në proces. Unë mendoj se nuk jam shumë i rëndësishëm. Sepse përmendëm ka të rëndësishëm në kohën e reakreditimit, vitin e ri shkollor, numri studentëve i madh. Po, ne të gjithë jetojmë këtu në Kosovë dhe të gjithë ndajmë ambientin e njëjtë dhe ndajmë shqetësimet e njëjta. Dhe edhe juve, edhe neve, profesorëve, edhe neve, komunitetit të arsimit lartë, për ditë na mrin ankesa që sun po gjejm punën e mirë, kam kry bachelorin, kam kry masterin, punoj taksi, kam kry masterin, punoj ekonomist dhe gjithë pastaj drejtoj gishtin ose ka agjencia ose drejtoj gishtin ka profesorët. Dhe unë besoj këtu ka një adresë dhe kjo adresë se programet tona nuk i ofrojnë kompetencat që i kemi në letër. Ne në letër mund të jemi jashtëzakonisht mirë, po faktet qëndrojnë ndryshe dhe këto fakte unë i kom prezantu në këtë letrën time, kur kemi ndalë punën e shumë profesorëve nga Kosova, me dy e më shumë vende të punës, këto e kemi thënë në emisionet e juaja, kemi ndalë ardhen e profesorëve nga rajoni për letra, shumë profesorëve që shumë institucione i kanë marrë vetëm për letra, kanë bërë shpenzime koti, ata profesorë, lemi të jaqbaj vetë këtë fakt që nuk kam thënë këtu tani, fakt shtesë. Këta profesor i kanë shkruar agjensi sepse ne i kemi bërë transparente formën komunikimin me këta profesor. Me profesorët, nëse guxoj tani t'i quaj mashtrues, ne i kemi shkruar një letër agjensia ku në CC të kësaj letre vendos rektori institucionit në Kosovë, rektori universitetit themi në Tiranë, Tetovë, e kudo tjetër, dhe këta profesor kanë deklaruar pastaj në agjensi që jo janë të habitur se si emri tyre është në Kosovë. Kur i kemi kërkuar që ju emri ju është në këtë program studimi dhe na tregoni çka mbani ju këtu, ai ka thënë, ka deklaruar me shkrim se nuk ka qenë në Kosovë në 15 muajt e fundit. Dhe tani si të reagojmë ne? Sinqerisht unë thamë i mashtruar, kam deklaruar se nuk do të rri aty dhe nuk rri askund dhe unë mendoj që kjo është minimumi që kemi bërë në frymën e rritjes cilësisë në arsimin e lartë. Është pak e çuditshme zoti Regja edhe për publikun, po edhe për mua në pas reagimet edhe mbrëmshme në të njerëzve publik, po edhe të reagimit të ju që pash në statusin tuaj në Facebook, edhe të zoti Lulraka, nëse do më thënë, ana juaj është vërtet që ka pasur tentim për me vnu në regull, për me kryu aspekte profesionale, që është e mosh me një kryeministër, apo një ministër shka kam bordin, ta qatësaj vetëm për publikon, në kohën kër ne po flasëm, po ashtu i kom kërkuar përgjigje zyrtare edhe zyrës e kryeministrit në përmjet zëvënsit, për të marrë ma shumë vlerësim dhe vendim për mënyrën arsyetimit të këtij vendimi, sepse pse ka ardhur deri te kjo. Ende nuk u marr përgjigje, por shpresoj që edhe kryeministri do ta ketë mundësinë të jap shpjegimin e vet, sepse ju thatë që ka ardhur drejt për drejt nga kryeministri zoti Haradinaj.
U thellë du të besoj që kryeministri u vënë lajthitje dhe në shpejtësi ka marrë një vendim të tillë, sepse ndryshe nuk di si ta arsyetoj. Sikur kryeministri të na ftonte në një bisedë, bënim një analizë, pa dyshim që analiza nuk do të dilte shkëlqyeshme. Ne të gjithë jetojmë këtu dhe ndajmë shqetësimin e njëjtë. Ne e dimë se kjo do të ishte hapi i parë, mënyra se çysh për më pak. Sikur ta kishte me të vërtetë qëllim arsimin e lartë, ai duhet i konsultonte. Hajt themi blerimi, po nuk çën ka i mirë. Po duhet i konsultante blerimat të tjerë, lula të tjerë, të gjithë të tjerë. Antarë të tjerë që kërë pasë. Jo, duhet i konsultante profesor të tjerë, sepse kjo vend ka me shumë doktor shkinë se një dy. Nërta ka konsultu, po shpesoj që zotë... Unë uroj që të ketë konsultu dhe unë uroj që të vinë, unë ashtu e kam thërën dhe letrën tim, uroj që pasarës të mi tjenë shumë kompetent se une, shumë profesional se une, shumë etik se une, sepse Kosova kur më shumë nuk ka pas nevoj për profesor, për doktor shkinë zotë, që dinë mi mësu fëmijët tonë. Unë kam cik disa herë, për përsëris edhe një herë, unë dhe gjithë profesorët, ne mund të mësojmë fëmijët tonë, studentët tonë, për vlera dhe për dije që e kemi. Ne nuk mund të mësojmë student për vlera qytetareske, për vlera të demokracisë, nëse vetë nuk i zbatojmë. Edhe nuk mund të mësojmë për dije dhe shkatësi që nuk i kemi. Prandaj, unë uroj që sinqerisht kryeministri dhe ministri i arsimit t'i gjejnë anëtarë të ri, t'i gjejnë anëtarë që janë më të mirë, unë besoj ky vend ka të tillë, ka shumë të tillë, por duhet t'i gjejë dhe t'i qaset me seriozitet e çështjes arsimit lart. Nuk mund të ketë rikthem të vendimit, po edhe po qëse mirët kjo nga ana institucionale, jo, nuk do ta rindryshoni tashmë, nuk do të kthehen në agjenci. Çfarë kuptimi ka tani? Çfarë kuptimi tani ka kthimi kur ka niks kur ti punon me niks qeveri kësaj, me njerëz që kaç kuptojnë për arsimit lart, sinqerisht unë ndihem i ofenduar prej formës së vendimarrjes dhe kështu i kam shkruar dy kolegëve anëtar të Këshillit Shtetëror të Cilësisë, profesorit Herba Mata dhe doktor Kristian Ta. Më vjen turp për formën e vendimarrjes që ka marrë qeveria jonë. Çka t'ju them dy profesorëve ndërkombëtar? Çfarë t'i thënë Shteteve të Bashkuara të Amerikës? A keni marrë përgjigje ende? A i keni marrë? Çka t'i themi Universitetit James Madison? Çka t'i themi shoqatës së konferencave të rektorëve të Gjermanisë? Që janë me disa programe në institucionet tona pa u regjistru, pa janë fezullu dhe për këtë arsye, themi se dikujna i mungojnë disa lek, çka t'ju themi? Unë mendoj se ata kanë pas sistemi në arsimit tonë Kosovë, ata kanë qenë, kanë kontribuar, aq më shumë ata kanë qenë edhe më të zëshëm se masa që kemi marrë ne. Por, masa që kemi marrë ne kanë qenë, më mendoj, në përfjestim me ambientin tonë që mos bëjmë prirje të tila radikale. Por, edhe njerë, kjo është vendimi aktual, unë i kam bërë publike mendimet e mija dhe ato parregullësi tani në thojza që kryeministri ka adresu, po mbi të gjitha ndihem i ofenduar për formën edhe për tendencën që të përloqin procesin të cilën edhe e kënë edhe integritetin tim personal. Shoni, unë kam baru një doktoraturë në Universitetin Teknik të Vienës, kam një përvojë gjatë në industrinë Austri, në kompani Siemens. Është një ofendim profesional. Po nëse më thuni që s'keni përvojë në arsimin e lartë dhe unë punoj që 20 vjet, dhe më thuni që nuk keni kompetencë në fushën cilën unë udhëheqi, unë s'di çfarë çoj ndryshe. Unë asesi nuk jam ekspert të gjitha fushave, por për fushën time, profili im dhe të arritrat e mia janë publike, as më shumë që edhe kryeministri edhe ministri kanë miq të afërt, këshilltarë, cilët më njohin edhe personalisht. Po kanë mundur, ashtu si që kam thënë letrën time, ta pyesin edhe Google-in pak. Edhe Google-in. Po, a patët kontakte sot me dikojnë nga zyra kryeministrit, me njerëzit e ministrisë, përveç vendimit zyrtar që ju ka mandej? Nuk pat. As nga njerëzit me cilët ju keni punu gjatë tyre viteve? Unë kam kontaktuar miqt me që kam punu gjatë tyre viteve, kam barë një mbështetje për qëndrimin tim, për sqarimet e mija, mirë po është për keqardhje dhe njerë forme atile vendimarit. E fundit, zotë Regja, ky vendim, edhe kjo që ju e thatë, të kthejme të aspektit të cilësia arsimit, të ajo për cilën ne synojmë, me pos cilësi, me pos kualitet, që në zënësit tonë, studentët tonë me dalë, sa ma kualitativ në fund të ditës, vendimet të tila e dëmtojnë procesin, tash e di që jene në një pozicion tjetër, jo sekretar i bordit agjencisë, mirë po, vendimet të tila mund të ndikojnë në cilësin, në ato se çfarë ne përkërkojmë gjatë tyre viteve në Kosovë. Unë besoj tani 2 vite, shumë institucionet të respektuar në Kosovë kanë investuar në stafin e tyre akademik, kanë bërë konkurse duke ftuar profesor, doktor shkence duke angazhuar dhe tani nëse këto kushte largohen, sinqerisht unë dyshoj çfarë cilësie mund të ofrojnë ta.
keni parasysh këy nuk është një rregull që ne e vendosim, gjithandej Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë doktorë të shkencave që lexojnë nësionat arsimit lart. Kemi edhe ato shkollat profesionale ku kërkohet domosdoshmërisht jo doktor shkence, po në universitete është doktor i shkencave i cili ai duhet të ketë edhe dijen profesionale, po të ketë edhe vlerat, edhe integritetin, edhe etikën akademike. Dhe nëse tani këto kushte nuk janë të specifikuara dhe nuk kërkohen, sigurisht edhe institucionet do të gjejnë rrugën më të lehtë. Ashtu siç bëjnë gjithkohësh për të gjetur një rrugë më të lehtë dhe më të lirë. Dhe kjo asesi nuk do të shkojë në frymën e rritjes cilësisë, të arsimit lart. Zotrigja, falenderit shumë për këtë diskutim, për njërën që pranuat vini edhe të na qartësoni neve, për mes neve publikot, se që fa ndodhe e realisht. Falenderit juve për mundësinë e dhe. Shikundëruar ishte profesor Blerim Regja, drejtor i derit tashëm i bordit të agjencisë së akreditimit Kosovës. Ne shijeme në intervista tjera të radhës.